Këtë të dinë në kishat ortodokse lexohet paravolia e talenteve. Të gjithë njerëzit kanë talente dhe dhunti që Perëndia ju ka dhuruar. Zoti i fton të gjithë të përdorin talentet e tyre, por që të përdoret, në fillim njeriu duhet të ndërgjegjësohet se ka talente, t'i vlerësojë e më pas t'i vënë në përdorim për të mirën e tij, familjes së tij, të ambientit ku jeton dhe të mirën e vendit të tij. Njeriu veç talentit ka edhe përgjegjësi për mënyrën si e përdor këtë talent. Kur njeriu i përgjegjshëm kultivon dhuratat që i ka dhënë Perëndia, ai bëhet shkak që nëpërmjet tij të lavdërohet emri i Zotit. Ai e kultivon veten që çdo të mirë që të bëjmë ta bëjë në emër të Zotit, i cili i ka dhënë këto dhunti e talente. Ajo që ftohen të bëjnë besimtarët është t'i shfrytëzojnë siç duhet këto talente. Dhuntitë të ndryshme, me të cilat janë pajisur njerëzit, nuk janë pronë tyre, por janë asete që Perëndia ja u ka dhënë për t'i përdorur në dobi të tyre dhe komunitetit. Në këtë mënyrë, secili sipas mundësisë dhe kapacitetit jep kontributin e tij për konsolidimin dhe zhvillimin e familjes dhe shoqërisë.